Mirëndalimi tani tek një lajm i fundi që vjen nga presidenca dhe presidenti i vendit Bajram Begaj, pra presidenti i Republikës Bajram Begaj dekretoi sot ligjin 21/2024 për disa shtesa dhe ndryshime në ligjin për zonat e mbrojtura. Edhe pse ky ligj është zhgjuar me komente dhe kritika në fazën e shqyrtimit dhe miratimit të tij, sidomos nga grupet përfaqësuese të organizatave mjedisore, presidenti i Republikës ndërmori një sër konsultash dhe zgjeroi procedurën e shqyrtimit me përfshirjen dhe tërheqjen e opinionëve nga grupet e interesit, por edhe nga ekspertë të kushtetutës.